është një moment trishtues për t'i dhënë lam të mirën. Kërë e Shqiponjës së valeve së Shqipës për gati 6 dekada t'i kërë simboli jo vetëm të kulturës kombëtare, por edhe të krenarisë kombëtare, të identitetit të kombëtar, të cilin e gjithmonë do ta kujtojmë si një kryeshqiptarë të skenës dhe të vallës sonë, si një artist i cili diti t'i japë krenarinë dhe identitetin popullit dhe kombëtarëve të tij. Edhe momente mjaftë vështira, ma dhe i dha një shkëllqim tja zakonshëm Shqipëris në skenat më të njohura europiane dhe botërore dhe momentet më të erëtat izolimit të saj. Dhe pra ti dhe kujtimi i ti do t'jenë të përjetëshëm dhe me këtë rast duhet të shpre ushtrimet më të sinqerta, jo vetëm për familjen Zekti, por edhe për të gjithë ato gjenerata që punuan dhe bashkëpunuan me të për ansamblin e këngëve dhe valleve tona popullore, për gjithë artistët dhe njëkohësisht uroj që më të rinjtë të frymëzohen nga personaliteti që ai krijoi për të çuar më tej gjithçka që ai arriti me aq pasion dhe sakrifica në skenë. Dhe njërë tjetër duhet të theksoj se një ngjarje e tillë është edhe një apel për gjithë ne se kujtimi më mirë që mund të bëjmë Besim Zektit, po e gjithë personaliteteve si ai, është të ruajmë trashëgimin tonë kulturore, të jemi krenarë për përkatësinë tonë shqiptare, të forcojmë identitetin kombëtar. Dhe kjo është rruga më e shpejtë edhe për të integruar si barabartë në familjen evropiane. Faleminderit.